Gruaja vllaut, a ban njeri mu vetmu në shtëpi me nejt të shtëpia kur është veç gruaja e vllaut? Ti edhe gruaja e vllaut na është edhe një fëmijë i vogël. A ban kështu? Nuk ban o musliman. Gruaja e vllaut është e huaj për ty. Shqiptarët e dinë mirë që përpara shpesh kur ka dek vllau e ka martu vllau tjetër, gruan e tina. Kjo ka normale të shqiptarët. Domethënë, kjo është argument që edhe na në vete e dim që gruaja e vllaut është e huaja. Kështu që mos u vetmo me ta. Ka thënë Rasulullah alayhi salam, mos u vetmoni me gra. Tani dikush e ka pyet, ka thënë ja Rasulullah, e vllavi burrit kunhati, vllavi burrit, çka është puna e tina? Nga që shka fol Rasulullah alayhi salam, ka thënë vllavi burrit është vdekje. Edhe çka bën vdekje? 10 vjet, 20 vjet, 70 vjet je i shnosh. Ka vdekja, ka ndodh vdekja. Por një moment, kur gja s'ka pas, ka ndodh vdekja. Vllau i burrit është vdekje. 20 vjet kenajt me në shtëpi. Kur gja s'keni pas, këtë në rregull o kanë. Por një moment vjen fitnja, vjen sprova. Edhe prish familjen tane, familjen e vllaut tan, edhe prish, edhe ban, edhe bahesh, Allah na ruajt, e na nimov gjithmonë. Bahesh mos vet çish bahet kryt prej një gabimi që si. Kështu që kujdes. Unë e di që na nuk e kem shtirë me pranu këto. Nga vllahem, na prej fukarallakut, prej mos pasjes, kena najt si familje qashto. Mirë po tash ka qua Allahu bereqet. Si cili prej neve ka mundësi, nëse s'ka ma shumë mundësi, një dhumë 4x4, me një asi banjë që e ka pas baba jo në qësh, atë këtohet ajo? Pak qëment edhe një birë që delujt jashtë, si cili prej neve ke mundësi qashto, një qasin reqe, edhe mos rri me gruan e vllaut bashk. Është fjala, mos rri betën, qofë sër vllau atë është, ketë në rregull, kur së është vllau ik, është jetu banu me vllaun, nuk është vllau këtu, është me veç gruaja vllaut me fëmijë, çu ik, dil pe aty. Jo po ku më shku, në mal. Që shpëthojnë të trit, dil me arusha, flaj është më hajrë për ty se sa me flaj që aty. E di që është të ranë, ama kemë bashkë me o kalzu, maja me nështa, vdekja, si vdekja. E lusëm Allah në azugjel me në arrujt, me në një mu gjithmonë, mu ha banë Allah për këto, mirë po kemë bashkë me i kalzu njani tjetërit të gjana musliman. E lusëm Allah në azugjel me në arrujt.